Kryeministri Edi Rama e cilsoi bojkotin e opozitës të dëmshëm jo vetëm për të, por për të gjithë vendin, ndërsa u shprej gatshëm për të plotësuar çdo kërkesë të saj, në fjalën e mbajtur në takimin e fund vitit me përfaqësuesit e trupit diplomatik të akredituar në Tiranë. Fakti që opozita nuk është në parlament, nuk dëmton vetëm opozitën, po pengon vendin dhe cënon besueshmërinë e tij në sytë e tjerëve. Sinqerisht, nuk e di çfarë mund të bëjmë më shumë por të ndihmuar të kthehen në vendin e punës, por di me siguri që jemi gati të bëjmë çdo gjë nëse do të na thonë çfarë. Kreu i qeverisë ritheksoi se Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbeten aleati më i madh i Shqipërisë dhe shembulli për të ndjekur. Publikimi i raportit të Senatit Amerikan për hetimet jo fort lavdërueshme të CIA-s përgjatë të ashtu quajtur luftë kundër terrorit. Nuk e di se sa vende të tjera në botë do të ishin në gjendje të tregonin botërisht forcën e tyre përmes shfaqjes së dobësisë së tyre. Por di dhe një herë tjetër se ne shqiptarët morëm provën se jemi në anën e dur të historisë duke qenë besnikërisht në anën e Shteteve Bashkuara. Dhe për ne kjo do të thotë padyshim besnikëri në çdo angazhim ndërkombëtar për paqen apo kundër armiqve të njerëzimit, po dhe besnikëri ndaj vlerave dhe parimeve të demokracisë që e bëjnë fat të jetuarit në këtë pjesë të botës për njeriu në lirë. Në lidhje me çështjen e antarësimit të Bashkimit Evropian, Rama përsëriti frazën e shprehur pak ditë më parë në Bruksel se nëse Europa është e lodhur nga zjerimi, Ballkani do të lodhet nga durimi. Në lidhje me marrëdhëniet me Serbinë, Rama uroi që kryesimi OSBE-s në fillim të vitit do t'i shërbejë për të rritur standardet për shqiptarët e Lukinës së Preshevës dhe përmirësim të raporteve me fqinjet. Në 2015-ën Serbia bëhet vendi i parë i rajonit që merr kryesinë OSBE-s. Shqipëria do të mbështesë pa rezerva Serbinë në këtë detyrë me kaq rëndësi për rajonin tonë. Shpresojmë të shohim progres në leadershipin e fqinjve dhe uroj që këtë progres të mund ta konstatojmë edhe në rritjen e dukshme të standardeve të lirisë dhe të drejtave të shqiptarëve të Luginës së Preshevës. Kryeministri uroi përnisjen e punës qeverinë e re të Kosovës, duke përdorur edhe një batutë. Eksperjenca e këtij viti më jep mundësinë që t'i siguroj edhe kryeministrin Mustafa, edhe zëvendëskryeministrin Thaçi, se për ne shqiptarët që shumë shpesh jemi rrëzuar dhe vonuar nëpër kthesa të mëdha dhe të vogla të historisë, nga që si e marrë do të vesh se kush tjetë kreu, ajo e drejtimit dykrenar mund bëhet garancia më sigur të suksesit të qeverisjes të tyre. Rama informoi se në maj të vitit të ardhshëm do të zhvillohet në Tiranë një sesion i posaçëm i Forumit Ekonomik të Vienës, që zhvillohet edhe përpara samitit të radhës së Ballkanit Perëndimor, që pas Berlinit më 2015-ën do të mbahet pikërisht në kryeqytetin austriak.